kam fillu shkollën e muzikës. Dhe më thonë jam që 9 vite në shkollë muzikës, ta shte kry shkollën e mesme, jam në vetë fundit. Dhe vazhdoj me fakultet. Po merit që shra ndështë ideja për një projekt të përbashkët aq më te për motër e vla? Ideja, faktikisht ka qene ogjet. Këgja më të ju ka pas, me thonë, ju ka pik me bo një projekt, pasi që dhe Shqiprimi filloj rukëtimin muzik, edhe ju pat pik këgja më të e projekti edhe e thire tekst shkrusin Kreshnikon. Një tekst shumë të mirë përdu për vlonë edhe motërën edhe beso u konë tepër projekti mirë. Mu më ka prejkë tepër shumë. Edhe emocionalisht shumë janë prejkë e tu e këndu, kom qajt. Nuk e di nuk me përshru këtë tekst tepër shumë. E qka të boni me qajt në ndërkosa e këndu me këtë kongë? Êshtë konga e fundit, se në faktë në projekt janë tri kongë. E konga e fundit është Bini o tupona, motra ko vlazni sultana. E one e kam një vlon fakt pe babës dhe nonës, po me djem taqit kush dhe që më pyti, i kam 7 vlazni, edhe i kam shumë pik dëpt, familjen e kam tepër pik dëpt. Edhe kur ke pjesa Bini o tupona, motra ko vlazni sultana, kom qajt e këndua, kom pos mo energji me këndua. A mos pas ka kalu krejt se prapo emocionuash. Prapo, kur tesh dhe pytje familja gjithë emocionuash. Prapo emocionuash, realisht ne dim lidhjen e juj familjare që e keni me njeri tjetrin, por ndoshta a i kështë pas mendu që Shqiprimi ka me qenë me cilin kime bashkë punu saj për këtë saj kënge? Normal e kom me ndu gjithë, amo ju ka qërët... Po mirë, shqyqë që bo. Shqiprim, sa e ke ndjetë ti këngën, sa ke qenë ndështëta në lëkurën e meritës, kur kjo ka qajtë në ndërkohë sa e ke një këndu? Kjo dhaq. A po të janë të meritë, këtu janë që shte vërkita? Po të regojnë dhe një rast. Në fakt lidhët me qëta. Po ta hini këme e këndu pjesën e vetë, dollon më qëtësu, edhe nuk e ka ditë kjo që jam konë të qajtë, edhe kër këm vinë studia, më tha qka ki, edhe i thash, jojo kur gjo thash, a pëtë të regoj ma vonë, veç më putë i mbalë edhe diqishë më dha më teve dhe e këndova. Shumë e veçanë realisht kjo lidhje mes juve të dyve. A e ke përjetu njëjtë Shqiprim tekstin e këngës? Sepse gjitha ta që e kanë dëgju që janë të shumë prej asoj që e po ashtë në YouTube, duke qenë se vetë sa është publiku kënga, e këshim pas ndje në bazë të komenteve. Êshtë tekst shumë i prakë, shumë që kejtë shqiptarë të lidhë me mutra. Krejtë e dim që për mutra nëse vlonë, pike dëpt është, për shumë për mu është janë vlaznia me. Për këta është motra vetë, ta bëde është tekst që e prejkë gjithë njëre. Sa do mu konë shumë të fort, ta bëde që nuk shprim emocionalisht, praf kër është në pytje familja, krejt prejkë me. Sigurisht motra me vlajnë gjithmonë është i lidhur, për qëka e ka bon?